dhe përshëndetjet më të përzemërta ju fitimtarëve dhe fitimtarëve të vërtet. Ju çlirimtarëve dhe çlirimtarëve të qytet, të kryeqytetit të Kombit dhe vendit Tiranës. Misionarëve të betejave pa kthim, mosbindje civile. Ju mblidhi sonte këtu pasi ja dolët në një kohë rekord ti tregoni Europës dhe botës ftyrën e Erjon Velis, bandës së ti me 12 hajdut në bashki. Arritët të faktoni shqiptarve dhe botës se kreu i bashkisë Tiranës nuk është gjë tjetër vetëm një hajdut i shpërftyruar i një bande që vjedh 100% paratë e taks paguësve shqiptarë në tendra dhe prokurime. Miqtë mi, jehona ndërkombëtare e qendresës e betejës tuaj pa kthim është një arritje e madhe e demokracisë shqiptare. Është një arritje e madhe e shpirtit europian të gjyhetarëve shqiptarë. Është dëshmi më e bukur, më madhështore e reagimit, e zemrimit, e revoltës të gjyhetarëve europian, të gjyhetarëve me ideale të larta. Me betejnë tuaj, që të ndishti themelet e diktaturës të bazuar në vjedhjen, krimin, drogen, ju jeni bërë ndërgjegjja Kombit. Jeni bërë ndërgjegjja demokratike e shqiptarve. Jeni bërë zëdhënësit më të shkëlqyrë, më besnik të idealeve tyre demokratike, të interesave tyre qytetare fisnike, të mbrojtjes së tyre, të dignitetit tyre. Miqtë mi, Erjon Veliaj, përleckash, përleckash, duhet të shporret një minutë me parë nga bashkia. Duhet të mos përdos më shtëpin e parë të kryeqytetit të vendit. Duhet të dorëzoj qindark për qindark parat që ka vjedhur me djegësin e Tiranës, parat që ka vjedhur me ushqelsin e Tiranës, parat që ka vjedhur me punë publike të Tiranës, që të gjitha 100%, 100%, 100%. Ky është vjedhësi hajduti më fundamentalist në të gjithë mbretërinë e hajnisë
në i pamshirë, me Edi Ramën, këta kryesojnë piramidën e vjedhjes në Shqipëri, në Europë dhe me gjërë. Sot, Erjon Veliaj firmosi një marveshje me Tauland Begojarisin, me një kriminel të implikuar në vjetra afera ndër më të ultat, më të rrezikshme të kriminalit vendit. Me një kriminel, emrit cilit ka dal në salat e gjyqit, si porosit, si vrasjeve. Me një kriminel, emrit cilit ka dal, i lidhur me klanet më të rrezikshme të drogës. Me një kriminel, që ka transportuar, me pasaport diplomatike, me ndonbegon, me plumgjokën, e tjerë, dhjetra e qindra nga arkesa, droge nga Shqipëria në Europë. Sot Erjon Veliaj, konstatoj se policia e shtetit ditën e ejte gati sa s'po ishte kapelen dhe të bashkoj me ju, me demonstrusit. Konstatoj se policët, këta qyetar që vidhen gjerë në palë si askush tjetër nga shefat e tyre, nga ministra, zëns ministra në radhë, policët, që suipen kur shpërblimet ju premtohen, ju i pat vetë ftyrat e tyre, qanin me lotë mjerimi, për detyrën që kishin narkue, të mbronin kryhajdutin e Tiranës. Ishin të gatshëm, të hedhin kapelet dhe të bashkohen me ju. Ndaj dhe policia bashkjake, nga vjedhjet, krimet, nuk din vetë ku të fusë kokën, jo ma të mbrojë Erjon Velin, në sulm. Këta kriminel të shpërfyruar, deklaruan sot se do mbrojë njëri tjetërin, po ku ka forcë në botë që i reziston, fuqis të qyetarëve të bashkuar, kauzës së drejtë të tyre. Jeni të pashpres, sado që dy komshi me njëri tjetrin më të poshtër nuk i ka toka, po qyetarët janë të gatshëm në çdo kohë, të merren me ju të dy. Po. Prandaj, ja u them këte, leni marveshjet, dorhiqu, mos e qo Tiranën aty ku nuk duhet,
se do jetë te përvonë. Nuk ke vendmën bashki. Nuk mund të rish bashki o faqesi. Se ke vendos model në vjedhjeve 100%. Sot, një demokrat në dërgonte një mesaj. Më informonte se të gjitha dherat, të gjitha mbeturinat e termetit, këta hajdu të shpërfyruar, i kanë depozituar pas 100 dark, me urdhër të Erjon Velis. Pra, vjedhja e tyre është kate-kate dhe shkon gjithnjë duke u shumuar. Tjetri me informonte se pallatet për qindra apartamente nuk kanë paguar asnjë qindark, sepse janë ndërtuar nga kompanit, duke u nxjerr hajdutët leje ndërtimi, duke u shitur leje të ndërtimit, me ndërtim në palatën e një lloj si Edirama, palatin e bashkëshortes, 5 katësh në paj. Miq, demokratët dhe demokratët kanë humbur sot një nën të mrekullueshme. Kanë humbur një grua fisnike, një qendrestare të pamposhtur gjithë jetën e saj nën bardhën. Me këtë rast, shpreh ngushëllimet e mia më të ndjera familjes në Nëzbardhë, tafërve, të gjithë komunitetit, të cilin ajo e nderonte aq shumë. Miqtë e mi, e premtja është nesër, ndaj dhe të punojmë çdo orë për fitoren e ditës premte. Të punojmë ditën dhe natën me qytetarët e Tiranës, me biznesmenët e Tiranës, me gjimnazet e Tiranës, me studentët e Tiranës, të gjithë në sulm, në sulm dhe fitore. Hajna si këta nuk i ka toka. Erjon, kërsnon e diramen ti, por nuk kërston dot qytetarët e Tiranës. Ata të premten, do të të presin biletën, jep dorëheqen o hajdut. Se nuk ke shpres, nuk ke shanse. Lidhu dhe puthu sa duesh me balen, me kadavra tjera politike kalpsira, po asë gjësë mund të të mbroj ty nga fuqia e demokratëve opozitarëve të bashkuar për të rivendosur dignitetin, ligjin në shtëpinë e parë të kryeqytetit, Bashkinë e Tiranës.
edhe njëherë, ju falenderoj shumë, ju përgëzoj, ju ftoj, ta shndrojmë të premten në ditën e betejës pakthim, mos bindjes civile, fitore së plot, rikthimit dhe çlirimit të bashkisë së Tiranës, rikthim në shtëpisë së parë, qytetarëve të ndershëm, të rive, të rejave, burrave dhe grave fisnik të këti kryeqyteti dhe të ecim të sigurt drejt fitores tjetër, qeveris teknike, zgjedhje të reja, rofsh ju, rofsh Shqipëria, fitore, fitore, fitore.